Mos u brengo se durimi mbi të këqijat dhe mbartja e vështirësis është rruga e fitores, shpëtimit dhe lumturis. Pra të jesh i durueshëm, durimi yt është vetëm me ndihmën e Allahut. Durimi i mirë, Allahut i kërkohet ndihmë për këtë që përshkruani ju. Ti pra duro me një durim pa ankesë. U thonë, selamun aleikum, me durimin tuaj gjetët shpërblimin. Bani durim, bahuni të qëndrueshëm. Omeri thotë, jetën e mirë e njohim në përmjet durimit. Ata që ndjekin fjallën e Allahut dhe të Muhammedit, kur i godet e keqja përdorin vetëm tri arë, durimin, lutjen dhe pritjen e shpëtimit apo suksesit. Pejgamberi thot, asnjë krijes nuk duron mbi një të keqje që dëgjon më shumë se Allahu. Ata pretendojnë se Allahu ka shok dhe fmi, dhe përsëria ju jep shëndet e i furnizon me begati të një pasnjëshme. Kush përpiqet të duroj, Allahu e zbukuron me të dhe i jep durimin. Me të vërtet, vyrtytet e larta nuk arrijen me ëndrime, e as me imagjinat, por vetëm me bindje e ngulmim. Mos ju trishto sjelljes së krijesave ndaj teje, por shiko sjelljen e tyre ndaj krijuesit. Te libri Ez-Zuhd i Imam Ahmedit gjendet ky hadith ku Allahu thot: "Çudi me ty o biri i Ademit. Unë të krijova e ti adhuron tjetër përveç meje. Unë të furnizova e të dhash rrezikun e ti falenderon tjetër kënd. Unë bëhem i dashur të ti me të mirat që ti dhuroj duke qenë unë i pasur prej teje. Ti bëhesh i urrejtur të kun me mëkatet që bën dhe i varfër të kun. E mira dhe dobia ime ndaj teje zbret, e keqja yte të kun rritet." Në historinë e Isait, përmendet se ka shëruar më tepër se 30 smurë me lloje të ndryshme sëmundjesh, si dhe shumë të verbërve u ka sjellur të pamurit, por në fund përsëri ata që i shëroi u bën kundër tij dhe armiqt më të rrezikshëm. Mos u mërzit, se ka shumë shkaqe që lehtësojnë barrën e fatkeqësisë, si për shembull, ndërsa të durueshmëve u jepet shpërblimi i tyre pa mas. Shikimi i vazhdueshëm i atyre që kanë fatkeqësi më të madhe se ti. Sikur të tjerët mos t'i kisha parë, rreth e rrotull meje si kanë qarë, jetën me ta s'do e kisha ndarë, por veten do ta kisha vrarë. Para ktheu djathas e majtas, a she tjetër veç të sprovuar me fatkeqësi të ndryshme? Fatkeqësia jote është më e lehtë se e të tjerëve. Falendero që kjo e keqe nuk është që preku në fenë e robit, por mbi një çështje të kësaj jete. Dije se adhurimi që bëhet pas goditjes me një fatkeqësi është më i madh e më i vlefshëm se adhurimi në ditët e tjera. Dhe se Allahu zgjedh për ty atë që dëshiron ai dhe atë që është më e dobishme për ty. Por mundet që ju ta urreni një send. Ai është shumë i dobishëm për ju. Mos imito personalitetin e të tjerëve. Secili ka një anë të cilës i kthehet. Ju shpejtoni nga punë të mbarë. Ai është që ju bëri sundues në tokë dhe lartësoi në shkallë më të lartë disa nga ju mbi të tjerët. Secili grup e dinte vendin ku do të pinte ujë. Njerëzit kanë veçoritë e tyre dhe secili ndryshon nga tjetri, nga pamja,
fuqia fizike, idet, zgjuarësia dhe profesion. Pejgamberi si simbol i shembullit të pashoq i punsoj shokët e tij sipas mundësive dhe përgatitjeve të tyre. Aliun për gjykatës, Muadhin për pedagog, Ubejin për Kuranin, Zejdin për çështjet e trashëgimisë, Halidin për luftë, Hasan ibn Thabitin për poezi dhe Kajs ibn Thabitin për ligjërus. Pra rime aftësitë të tua dhe kryej detyrat e mos merr detyrat e të tjerëve që si janë të përshtatshme për ty. A dëshiron të shkrish veten dhe të zhdukësh personalitetin? Nëse e bën këtë, ke vrarë veten. Mos i përvetëso cilësitë e të tjerëve kur nuk janë të tuat. Ndryshimi i cilësive dhe zgjuarësive njerëzore, ndryshimi i gjuhëve dhe i ngjyrave të tyre, janë fakte që argumentojnë fuqinë e Allahut. Për shembull, Ebu Bekri, me mëshirën dhe butësinë që kishte, i bëri dobi një popull. Omeri, me forcën dhe vendosmërinë që kishte, e ndihmoi popullin islam. Të jesh i kënaqur me atë që ke, është dhunti. Meri frytet e dhuntisë tënde, rriti ato të mira, përdori në të lejuarën, ofroju diçka të mirë të tjerëve, që të kenë dobi ata që si kanë këto të dhënë. Allahu nuk e obligon asnjëri për te i mundësisë ti. Imitimi dhe përpjekje e futjes së vetes në personalitetet të tjera është me të vërtet varrosje e dhuntisë që të ka dhënë Allahu. Është vrasje dëshirës, fshirje bazës së dallimit dhe karakteristikave personale ndër njerëz, të cilat i dëshiron Allahu të jenë të tilla. Vetmia dhe përfitimi i saj pozitiv tek robi. Këtu dua të ta këshilloj vetmin më mirë se sa t'i ngjitesh punës dhe së keqes. Vetmia ta qel mendjen dhe ta tret pikëllimin. Thot Ibn Tejmije, s'ka rrugdalje për robin veç të ikurit nga përgojimi. Që ta bëj adhurimin më të përsosur dhe përkujtimin e Allahut më të sinqert, leximin e Kuranit më me vëmendje, llogaritjen e vetes më me saktësi, lutjet e tija më me shpirt, e ta shoqëroj vetmin e ëmbël duke patur përkujtimin e Allahut gjithmonë në mendë.